Kryeministrja Hashim Thaçi shpreh të bindur se në Kosovë do të ndërtohen linja ekurudhore më moderne në rajon. Me Shqipërinë gjithashtu do të lidhemi sepse kanë mbetur dhe 22 kilometra nga Prizreni. Tani më kemi nisur dhe studimin dhe do të vazhdojmë të punojmë në atë drejtim. Mbetet që Shqipëria të fillojë nga Durrësi dhe të kemi autostradën ekurudhore Prishtinë-Durrës tek soi kreu i qeverisë së Kosovës. Kryeministri Hashim Thaçi vizitoi ekurudhat e Kosovës dhe udhtoi me trenin e linjës Prishtinë-Pej nga Fushë Kosova deri në Drenas. Republika e Kosovës ka 330 km linje kurudhore që mundësojnë lidhjen me 4 shtete me të cilat kufizohet. Gjatë periudhës së qeverisjes së tij janë investuar mbi 40 milionë euro në linjat e kurudhore, theksoi kryeministri i Kosovës.